Kreu i grupit të Partisë Socialiste Aulando Balla është përfshirë në një përplasje me deputetin opozitar Agron Shehaj. Ky i fundit po akuzonte kryeministrin Rama se po i ushtron presion kushtetutës për çështjen Balluku, ndërsa për Ballën tha se ai ka frikë të ushtrojë presion se përfundon si të tjerët. Rama çdo ditë kërcënon gjykatën kushtetuese me brot shkolla të llojit, keni marrë të pandehur, keni pezulluar ministrin Balluku dhe shqiptarët nuk udhtojnë dot në Kanada. Tani kemi dëgjuar ka filluar ministri i drejtësisë me postime të thot ndarja e pushteteve. Kujtohet për një takim që ka bërë me ministrin e drejtësisë italiane të para 2 javë dhe na tregon që dhe ai ishte shqetësuar. Delta Ulan Balla dhe thot pyesni ChatGPT-n thot. S'ka ndodhur ndonjëherë. Po un prap thot Ulan Balla nuk flas keq për gjykatësit dhe për prokurorët. Si janë ban Taulantit. Por Balla tha që kur të përmend emrin e tij të laj mirë gojën, e ndërsa i kujtoi edhe ish-kryetarin e tij Lulzim Bashën, duke i thënë se duhet të ketë kujdes pasi nëse pendohet Luli, do të tregojë se sa para ka paguar që të merrte mandatin e deputetit në 2017. Ti, kur të përmendesh emrin tim laj gojën, po bëje gargarën me ujë të kripur Vlore, se po u pendua Lul Basha, do tregoj se sa para i ke dhënë për të marrë mandatin 2017. Kaq ti.